Komisioni e rekomandoi statusin, por çfarë duhet bëjë Shqipëria nga sot deri në dhjetor kur të mblidhet Këshilli i Ministrave për të miratuar statusin kandidat dhe për vendosur hapjen e negociatave. Ettore Sekuj, ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, drejt për së drejti në studion e Tënajt Ilvatare, ora 22, sonte.